Të fla aty, të betohem, të vë kokën. Ti e di sa herë të vi, sa herë të kam marrë të krevati. Po shpirt, po ti vje deri. Jo, dëgjo mua. Diku është problemi jo. Sa herë kam Ti vje kaq o zemër. Sa herë kam marrë. Dhe pastaj stop. Sa e po kështu është. Si? Kështu është. Do vazhdoj me qenë kështu? Me stop. Ja. Po nuk është puna aty. Për sy. No, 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 nuk do fare të më puthësh tash, nuk do fare të më puthësh. Për sy nuk do fare. Nuk mundem ndryshe se u shkatërrova për këtë natë. Në rregull, në rregull. Po nuk e kam fare aty. Unë nuk e kam fare aty. Unë e kam aty shumë zemër. Ndërsa unë nuk e kam fare aty. Sepse? Unë nuk e kam aty. Pse do të thuash ti? No, no, mirë. Sepse unë t'i jap krejt të tia. Unë e kontrolloj po shumë mirë veten. Unë ta kontrolloj. Di ta kontrolloj shumë mirë veten. Ti ndoshta jo. Edhe është okay. Edhe kuptoj atë dhe ta kam respektuar atë dhe të kam thënë në rregull. Dhe pse vdes, të vdes të të flë aty, prapë e respektoj vdes, vdes, mbaroj të flë me ty afër, të të përqafoj, të të shtrëngoj, vdes. Edhe do vdis ta bëje ti me mua. Prapë unë e respektoj dhe më shumë po respektoj unë se sa ti që më përmendë muhabetin po e shoh zemër po shoh. Tani dëgjoj, më dëgjoj mua, më dëgjoj mua. Jo, jo, e nisëm, e nisëm këtë, no, më do të thuash ti? Më dëgjoj mua. Jo, a jena, veç du me ditë, a jena burrë e grua apo nuk jena? Po. Pse nuk më plotëson? Sepse jemi këtu brenda. E çfarë do të thonë kjo gjë? Për mua nuk është jo vetëm kjo, po fakti që po, unë kam shumë mungesa, unë kam shumë mungesa, unë po bëj, po dyshoj, se një çik po dyshoj dhe marrëdhënien e dysh. E kupton nana jote. E kupton? Po pse më është me bë tani çfarë po them unë, po kërkoj diçka tjetër, o zemër. Përse? Unë, okay. Ti ke hapur derën. Të bëjmë, të bëjmë atë hap, të bëjmë atë hap, të bëjmë atë hap edhe edhe shikoj. Nuk ka qenë lojë me Olën. Ti thua që nuk ka qenë lojë me Olën, edhe ti ke hapur një derë. Unë një derë nuk e kam hapur kurrë. Muhabet i kot. Se do ti. Jo, se do ti. Unë të thash. Pse tu bën bisht? Dhe atëre, dhe atëre që ndodhi, të thash. Dhe atëre që ndodhi, të thash. Për mua është problem vetëm fakti që ti e hap derën. Do të thënë ti s'ke mundësi për mua.